Restorant Shkumbini që gjendet rrugës për në banjën e Tetovës ka krijuar ambient fantastik për etlumin Shkumbin që garanton freski, komoditet, shërbim të mirë dhe specialitetet të ndryshme për çdo shije dhe mysafir. Restorant Shkumbini gjatë muajit Ramazanit bën përgatitjen e iftarit me menu sipas dëshirës dhe porosive tuaja. Ju duhet vetëm të rezervoni tavolinën dhe të zgjidhni menun e preferuar. Për çdo gjë tjetër do të kujdeset stafi i restorantit. Për një iftar të paharuar me miq dhe familjen tuaj, zgjidhni restorant Shkumbinin.